Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të zjarta. Mirënjohjen më të pakufishme. Urimet më të mira. Këtë natë të shejtë, natë përcaktimit, natën e kadrit. Për ju të gjithë besimtarët shqiptar. Të falënderojmë Zotin. I cili është i vetëm dhe meriton të gjithë adhurimin ton. Unë gjithashtu duhet të falëroj me mirënjohje ju dhe ata qindra e qindra qytetarë që sot lan çdo gjë për misionin e tyre. Betejnë kundër njërit prej figurave më të shpifura, më të neveritshme, më pa moral njerëzor. Njërin prej hajdutve më të mëdhej, apo hajdutit më të madh pas Edi Ramës, që e ka emrin Erjon Veliaj. Protesta juaj, protesta qytetare në mbështetje të aleancës për teatrin, ishte një akt madhor përgjegjësie. Ishte një akt madhor qytetarie me cilin dëshmuat se vjedhjet e shfrenuar edhe të pa para të Erjon Velis dhe bandës së ti nuk mund pranohen dhe nuk do pranohen kur nga ju. Erjon Veliaj e ka vendin në shtyllën e turpit kombëtar. Jo në zyren e qytetarit parë të Tiranës. Prandaj dhe i them sonte, Erjon, jep dorëheqjen me njëherë, mos prit protestën tjetër. Mos e prit protestën tjetër. Sepse Erjon, ti me qëndrimet tua ke vjedhur dhe poshtruar qytetarët e kryeqytetit të kombit sa asnjë pushtus, sa asnjë qeveritar historin e këti qyteti. Erjon, ti je faqeziu i pyllit 1 milion pemë, 1 milion dru, sepse ke vjedh paratë e Tiranës për 1 milion pemë që se ekzistojnë kumbi tokë. Erjon, nuk meriton të quash Erjon, po prapë nuk po elshoj gojnë. Ti s'mund t'jesh një minut, kryetar i parë, se ti si as kryetar, ti e një hajdut i shpifur që s'ke dhe vetë në shok. A nuk je ti që ke zhdukur me Edi Ramën
130 milion euro për djegësin e Tiranës, në një kohë kur djegësit nuk i dihet namas nishan. Erjon meriton çdo epitet, por unë nuk po lëshoj gojën time. Por u rikujtoj qytetarëve të Tiranës se ti ke patur zotim me shkrim, se do të raportosh çdo muaj për punimet, situacionet e çurinë e ndërtimit. Kurse ti me Edi Ramën, për normarjen tënde, jo që nuk raportove, por vodhe dhe vetëm vodhe parat e taks paguësve të Shqipërisë, 130 milion gjersot. Çfarë donë ti më? Pse të mëron dumani? O Bjeram, po s'ka forcë në botë që të mëron nga qytetarët e Tiranës. Nuk ka duman as zaman që të mbron ty. Erjon, ti meriton çdo epitet, çdo cilësor, po unë po e ruaj gojën time. Po çfarë mund të thuash ti qytetarëve që vendose skemen e vjedhjes 100% të prokurimeve publike o faqezi? Shqiptarët kishin dëgjuar Edi Ramën kryetar bashkie mister 20%-shin. Shqiptarët kanë dëgjuar. Të tjerë sot Edi Rama merr 30% edhe tjerë. Po s'kishin dëgjuar kur më rion që prokurimet ti vjedhësh 100% ti me bandën e kolegve tuj. I qua dhe koleg, po që koleg jeni ju mo, po ju jeni hajna të vështirosur, të shpifur, turpi i njeriu dhe njerëzimit. Po keti ftyrë mor, të dalësh nga shtëpia jote, kur vodhe parat, me mollën, me tivarin, me djallin e të birin, dhe i shtrove në hotele me 5 yje, i shtrove në palate me qindra apartamente, për të bërë milioner dhe miliardier me bandën tënde, dhe kërkon që të mos ngutemi se skandal në gjykat. O faqezi, gjykat për ty është populli i Tiranës. Sa do të vjedhësh ti prap? Folu pak, qytetarve. Palatet me qindra apartamente në Kino Studio. Sa i shitut, palatet në Tiranë, të Katërrand, sa i shitut, sa fituat? Po thuj edhe pak tjetërën, sa shpenzuat për nërtim në tyre? Apo ja u nërtuën palatet si palatin e Linda Rams, pas një fatur, doganore, tatimore, ndërtimore, bankare, tjere. Erjon, nuk ke ku futesh, nuk ke ku shkon. Jep dorheqen, një minute më parë, o turpi Tiranës, o turpi Shqipëris. Të mbron sot Edi Rama, se mbron krimet e ti,
se mbron vllaun e tij, se mbron vjedhjet e tij, por është fjala e nderit, se në këtë betejë të ndalur nuk ka, se Edi Rama do të ketë fatin tënd, dhe se të dy do merrni atë që meritoni. Miqtë mi, ju e shifni pra, që përveç mosbindjes civile, përveç guximit, rrugë tjetër nuk ka. Atëherë, smetet gjë tjetër vetëm, të vazhdojmë betejnë. Ditën e ejte, në ora 11, Tirana te bashkia, erjon velia në burg, për zverku, për zverku. Edi Rama, ke refuzua interpelancën, sepse dokumentat faktojnë se ti dhe vllau yt, Olsi, ishit padron të vërtet të fabrikës miellit në Xhibrak, miellit partis. Edi Rama, për të shpëtuar në kurën e Olsit, ke zgjedh dishmitar ta ulan krimin, ta ulan balën, i cili është zotua se do të gjej një babale tjetër. Unë po të them këtu para këtyre qendrëstarve, para këtyre luftëtarve të lirisë. Mos luaj më me opozitën, se je i pashpresë, se forës në botë që të shpëtoj ty dhe vlanë tënë nga krimet e shëmtuara që ke kryer nuk ka. Gjersot, ti ke gjetur, ke korruptuar, duman dhe zaman, të cilt në verbri, ti inkriminuar nga kënd të koka, bën parzmore Jotja, parzmore Olsi Rams, parzmore Erjon Velis. Indigjuat ju dje, si foli, para qyetarve, Altin Rama, apo ti themi ndryshe, skrapi i partis, skrapi, jo skapi më, skrapi i partis. Edhe ati doja them një dy fjalë, këtu, për ju në emër tuaj. Ti që ke futur në terrorin tënd gjykatën, ti e fytyra më e shëmtuar e drejtësisë së re, je njeriu më i inkriminuar i saj. Ti që ke shtruar skapin në një organizatë kriminale, ti e një krye kriminel, asa është Edi Rama, Erjon Velia edhe të tjerë. Ti që flet para publikut se me policin dekonspiron,
se 80-90 hetues të BKR-s janë zero. Ti tregon se s'ka njeri që don, që të beson më, mas e din, që e simboli shëmtuar i korupcionit, i gjobave, i gjobave. Altin, kërkove dje të të zjatët afati, haroje, afati ytë, çdo ditë që qëndron aty, në pozicion antikushtetues, ta them këtu, do të të kushtoj rënd, do të të kushtoj shumë. Ti që betohesh për integritet, po në qofë se ka njëri të degraduar mbi tokë jeti, që u thua shqiptarve me rogë normale ke je bërë me tre apartamente, po cili shqiptar, unë si ish kryetar shteti dhe ish kryeminister, kam arritur të bret 30 metra më shumë se ç'kisha. Po cili shqiptar mund të blej me rrog tre apartamente përveç teje? Mund të bëhet me tre apartamente? U thesh shqiptarve një të vërtet të madhe, se ne jemi institucioni më i kontroluar, në fakt je një sklav mjerani e dirams, një turp, të nuk gënjeve. Kushtetuta dhe ligjit ka dhanë kope, mburoj tjetër, po t'i zmburon se janë t'i kushtetus, t'i këranë kontrol në plot të krimit të diramës, dhe shkon e fleta aty si një ekstremist i majti turpshëm. Ndaj dhe, skrapi i partis duhet larot e ti, mercenarët e ti, duhet marrin përgjigjen që meritojnë. Edhe njëherë, ju falëroj për zemërsisht. Ju përgëzoj për betejën e fuqishme që zhvillua sot. Fitore!